Vazhdojmë rrjedhen e programit të mëngjesit për ditë të mbarë. Tani është koha të promovojmë një libër, është një libër gjepi, nëse mund të them kështu, i autorit Nusret Krasniqi, një libër me poezi që mban titullin Perlat e Alkimistit. Për të na folur më shumë rreth librit dhe rreth poezive që janë në këtë libër, kemi ftuar vetë autorin, zotin Nusret Krasniqi. Mirëmëngjes, mirë se erdhat. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Një libër mjaft i lezetshëm, kështu akoma para. Faleminderit. Pak do të më falenderoj dizajnerit. Është Basha, Krenar Basha, Night Design. Ai ka pas përgjegjësinë për thymje për këto gjanat edhe për dizajn. Edhe pse thuhet që një libër nuk duhet gjykuar nga coveri, nga kopertina, nga ballina e tij, megjithatë, qoftë një libër, qoftë edhe në ndonjë film kur duam ta shohim online, pak na bën përshtypje ajo ballin, siç ka thënë. Po, na bën ajo, këtë është libri. Po. Apo këtë është libri, nëse më i më thon, Brendia është autori, këto thashë ka bëu dizajneri. Po Brendia mendoj që ka Brumi është shumë i mirë. Ka 25 vjet që kanë përmbledh çka kanë shkruajt. 25 vjet. Po, 25 94 në faktikisht ka që kanë që kanë qenë shkujt, ne i kam përpunu pak, i kam dresh pak, kam qenë shumë i ri atëherë për... Këtu po e shoh, autori u linë në barë të madhë, shkollimin e mesëm dhe universitari i Kreun e Prishtinë, punoj si bankier dhe financiar, merret me ardhe me poezi që nga rinia hershme, jeton e në Fushë Kosovë dhe punon si mësues vullnetar. Mësues vullnetar. Është dhe Ideas Partnership, është organizatë angleze, cila merret me këthimin e analfabetve në shkollë, me minoritete, do me thonë, me rëm ashkali egyptian, me kroat në Janjev, mas ju më flasë pak serbo kroatisht, kom edhe kroat në Janjev. Jom që 3 vite aty, punina mirë, shumë mirë, është një ekip shumë mirë, ka shumë vëndetarë për këtë botës, kështu vëndetarë, shtafin dërkontarë që janë Kosovë, ku për di, shumë është bukur ashtu. Po, mirë, sa po ta kohë ta shfletoj librin brenda jo shumë minuta, që pash që gjithashtu e pëlqeni muzikën, themi, pash emrat si që është Bob Marley, Jimi Hendrix, Paul McCartney, e tjirë, një farë loj gëshëtimi si, në mes këngës si, dhe poezis. Kom qenë unë një rocker me të drejtën, kom pas një band vogël, ashtu garajav. Rock band, po, masanej prej kësaj këm kalu në rock poezi, ashtu si quet rock poetry, si pithojnë, edhe s'kom pas qare pa i përmen disa autor, nashta mu referu pak ku gjindem. Pak prej ku edhe beat poetry, se kom qenë shumë interesum, mas disa autorve, mirë po, poezia është një poezi moderne, ka një rim, tash, me hinë spjegimin e poezis, për di si me... Po me që të do, do t'ishte mirë për shikuësit dhe dëgjuësit të tregojmë se qka përmbajnë në fakt poezit. Bob Dylan po e shohë, këto e di ku jam, me ty jam, në fakt të tre jemi, nuk më duhet asgjë tjetër, e di ku jam. Kjo poezi është faktikisht ka pas të bëj me gjallin tim, ka qenë gjalli grueja shtatë zonë. Po. Ka qenë ish grueja, në realitet. Edhe është lidhur, unë kam qenë të ndëgju Bob Dylan, kur jam inspiru për me shkrujt këtë kongë. Edhe ja kam kushtu saksisht gjallit, të mendritit, edhe pushime verore ka qenë, dykon, Saran, Shqipri, ashtu. Po, kur e përmendëm Bob Dylan, si e pritë lajmin për... Shumë bukura është Bob Dylan, kisha me të thonë diçka me një bisedë në Facebook, me një shoka kish kujt diçka, kish isha në kull diçka, në lidhe me disa qështë. Po si shumë tje. Thashtu dhe një thash karakterin tënë, te ki karakterin si të Bob Dylanin të dhe Nobelin e refuzan. Bob Dylan është taj karakter që aj refuzan e dhe... Pak të ndoshta, pasi që pak shumë kritika, ndoshta dhe kushe ti. Po, Leonard Cohen që ka thënë për shemëll, që vdesh tash, po thëtë si kur me marrë një medale, edhe me qunë Himalaje, me thënë Himalaje që në maja me në alë në botë. Ato gjithkush e din. Ajo është Nobeli për Bob Dylan. Sikur me qitë bashkë, Leonard Cohen e ka thënë këto. Po, sa poezi janë një perlat e alkimisë? Të vetë dikon. Të vetë. Po.
Dhe ku mund ta gjenë tash duhet më shqiu në institut alpanologjik si shkojnë ato procedurat, me siguri do të jenë duke gjenë edhe në vendet ku shitet libri në Prishtinë. Mund si është Tirana, po diku mendoj me qërë. A ke, i ke bërë ndo një promovim zyrtar përveç këti promovimin në... Në radio, kom qenë me një radio, një program natër, nuk ka autore, po ma autore emisionet e ka othej, ka ledzu pak, pak kena komuniku për mes Facebook-ut, po ka qenë mirë. Ajo është një artist që një, që në krejtë karierën ta me artistike një autore në emisionet, kështu që ka qenë një... Do të ndosh ndo një prej poezive për shikusit, për dëgjusit, është anë një... Nuk mund të thëmë më favoritë, por një prej më të mirave. Unë nuk jam ledzus. Po, sigur. Apo këptanë, unë qëmë shkrimtar poetika Paul McCartney. Nuk e di që na duhet neve poetika, që na duhet dish me forca jo, dish ka e thënë e jargonin tonë, duhet të në Kosovarqe. Duke ledzuar poetikën e Paul McCartney, thash poetik, perfekte. E neve na duhet dish ka në jargonin tonë, thëmë poetik në jargonin tonë. A kemi ndoj, nuk më kujtuat, kemi pasur ndo një promovim libri rock poezi këtu tek ne? Po, në vetat, kom qenë antologi e rock poezi, se ka bo Blerim Shala, Fadil Libari, aty kom qenë Musafir, po mënoj. Po. Ajo është kompilacione ndërmat buklit, Blerim Shala ka disa kompilacione, edhe urat e disa, që ka lidhe me autor, me bite, me rake, me filozof në ndryshëm, veç antologjie për rock poezisë është perfekte ka që. Po së rrasin të bashkëpunosh me ndonjë prej rockerve, me ndonjë tekst, ndonjë këngë? Kom bisedu tash, kom bisedu me dikon, dhe kem jetë mu taku edhe mi pa saksisht, i kom disa unë, i kom edhe të shtrime edhe në muzikë, po du me thonë edhe mund më këndu aty për aty. Mirë, sigurisht... Ta ranxhume, si Bibja. Po, sa të dalë në qitje, shikuesit kanë mundësi që ta gjendë dhe ta blenë të liber gjepi, ku do që janë në udhëthim, në pushime, apo ku do tjetër, por me gjitha të ju, i keni publikuar disa nga poezit e juja edhe në një faqe në Facebook. Po, është faqe profesionale, jo portal, por është një faqe profesionale e Facebookut, aty i kom botu gjithat, një nga një, masanej, veç e kom bo... Për lekturim, i kom bo gati për lekturim, për liber, të me thonë është bo lekturimi, redaktura, që janë ato. Edhe mirë po gjdo, edhe të libri dyta shikom, i kom gjitha, kom një faqe dhe Great White, me jam në tim dhe Great White. Jonë, gjdo shkrimi jam i shkon aty publikohet direkt. Po libri dyti cili pritet... Ka pranvera nështë. Do të jetë gjithashtu me rock poezi? Shumë i afert me këto, ka me pas gjana pak ma të nalta. Ato halakamat e mija pak ma të thela kanë... Pak ma të thela kom i shprejsi, me thonë. Dënë me u shprej, a? Ka orkohën me u shprejsi, si të gjithë... Mu hargju, faktikisht du mu shpraz, është një... Po, sigur. Me qitë, mu shpraz, është një shprej e shumë interesant, është mu shpraz. Mirë, Zotë Grasniqi, të falendroj shumë që ishe pjesë e programit Mëngjesit, të rojë sukses edhe në librin e dytë edhe në parin, shpesojmë që do të shkoj mirë, sigurisht. Knasia imja, falenderit shumë, knasime, Robert Boy. Fandit edhe për librin.